Kjo është situata që banorët në lagjen Skënderbeg në Lezhë u përballën me përmbytjet si pasojë e rreshjeve të dhëndura të shiut, mbrëmjen e së premtes. Kjo në barqyrë si abot, urdo, abot ura e njitë me shpiu të digjo. Katër familje u izoluan gjatë natës, pranë urës së vjetër, pasi niveli i ujit arriti deri 40 centimetra. Sipas banorëve, kjo situatë ka ardhur edhe si shkak i punimeve mbi lumin Drin. E këtu, prej punimeve si janë të bo, të ura, më lishtë të shive ko të bo ura, tu rola por të dvinë palatit, të dvinë ura 2 metra lartë palatit. Rola por, rola dytë, ne kena për të pasi këtë përmytje gjithmonë. Tu, atë në hyjë ujë më në shpijë, lo. Ne dy kotet e para herë jena kritë mitun. Ndonë se në reshjet e shiut u ndërprenë dhe uji u tërhoq, duke lëm pas balë, qytetarët thonë se kjo është një situatë e përsëritur prej 30 vitesh, duke ju vështirësuar jetesën. Fysh 92, tu ka përmytje, s'ka familje që s'ka ka tre palqizme. Isha dhe sa më shvet në bajnë, në që pa mirë pakten, dimnin që vjen, më s'kemi ma problemet t'i dhe se. Në harkun kohor të 3 muajve, Lezhë është përmbytur disa herë dhe si zgjidhje e problemit, shihet zbatimi projektit të kanalizimeve të ujrave të bardha e të zeza, investim që pritet të nisë së shpejti me financim të qeverisë gjermane.